Përshëndetje, unë jam Gjylie Statovci, jam nga fshati Batllav, komuna e Podujevës, jam fermere prej vitit 2012. Ne merrem me kultivimin e pemëve të perimeve. Vitin 2012 kemi filluar me 13 serë, ato kemi pas të mbjellur pemë perime. Pas një viti kemi mbjellur edhe 1 hektar e 15 arra. Në atë vit kemi mbjellur edhe 2 hektar mjedër dhe kemi filluar me punë vit pas vitit të kultivue, të përpunue. Gjithë herë i kem pas fëmijën e mi punëtor edhe burrin, dhe kur kemi pas 2 hektar mjedër, kemi marrë edhe 15 punëtor sezonal. Se kam puna jashtëzakonisht e madhe për vjeljen e mjedrës. Pasi ra çmimi i mjedrës, 2 hektar mjedër e hjekëm, që 3 vite kemi 13 mjedër, 40 speca edhe 1 hektar e 15 arra. To i punojmë vetë. Burri, unë, fëmija. Qysh fillojmë prej mbjelljes së farës. Vete mbjellëm rasadin, vete kultivojmë, vete përpunojmë, vete konzervojmë. Njëherë filloj me shitjen e freskët, specit, pastaj filloj me përpunimin, konzervimin, i bojmë turshite ndryshme, bojmë ajvar, bojmë leqel mjedre, bojmë sok mjedre, gjitha i bojmë me porosi. Po spaku dje, kom pas 20 porosi. 20 porosi dje i kom krye dhe i kom qua. Po falë Zotit edhe falë fëmijëve si më ndihmojnë e burrit, kryem porosin çdo herë, po ne i radhitur aren. Sipas qysh ti porosit turshit, ja shkruaj me emrin, sa ka vanoza i porosit, me ujë, sa me djath, sa me lakën, sa me vaj, gjitha llojet që i porosit, me ren. Tonat ja bojmë turshia, që mbrami porositin ja. Tash deri në të martën nuk e ki radhën me i marrë turshia, tash se qysh e kanë me radhë. Tash ashtu na ja vdojmë. Nuk ka të na me të njofshëm e pa të njofshëm. Se familjare kom pas, po i thash nuk mundem, thash ma herët, tash se jënë tjertë për para, tha, okej, tha veç bëmi turshia. Kom shumë fjalë të mira, po fjala me e mirë është që kur edhe shoqet që dalëm panaer, antarët e shoqatës, e kam edhe shoqatën i rafrojit në Batllav, jem 40 antarë këtë fshatit Batllav. Kur i dalëm panaer, thojmë pse turshijat e tua ma të mira, edhe asnjë recet nuk e mshefëm prej njëna tetrës. Thojnë si ti po i bojmë pa aromën nuk e kanë si tonën. Thom edhe t'juve të shumë të mira, se çdo herë kur dalim panaer, ushqimin ndoshta e kem adën për krahët prej komuna, prej ministrie, por edhe kur nuk e kem, na marrëm vetë, marrëm turshia, marrëm ajvar, bukën e blena dhe ulëm ham të gjitha shoqet bashkë aty në panaer, edhe thojnë ti të tërse mos na bir veç turshia bena. E fjala më e mirë e jam jashtë edhe forca më e madhe kur më thojnë shoqet turshijat e tua janë.